të lutem. Dhe e doja shumë këtë intervistë, sepse përveç që është vëmendja tek ty momentalisht, si më e bukura Kosovës, mund ta them kështu? Po. Shumë kënaqësi me qenë. Të lutem, si është kjo periudhë, këto pak ditë prej nga marrja e çmimit, domethënë, si po e përfiton vëmendjen, komentet të rrjetet sociale, ftesat e shumta për emisione? Realisht kënaqësi shumë e madhe, edhe një ëmbër normal me mbajt me krenari mes Kosova. Kom pas ofertat shumë, njerëz që më kanë shkruajt shumë, një ndryshim drastik, diqysh prej një jetës normale me te kalu direkt apo me disa njerëz që dojnë, është shumë ndjenje mirë. Unë pash pak në rrjetet tura sociale, bëra një scroll dhe i pash momentin kur i shpallur, i pash komentet në rrjetet sociale, e prisje, që do të vije me një kuror, sepse na ki pru dhe këtë në studio, falenderoj shumë, e prisje këtë çmim. Realisht, kur kom hy me marrë pjesë, kom mendu se kom e marrë në një çmim po, ama çmimin kryesor nuk e kisha mendu as edhe një hera, edhe po ka një ndjenjë tjetër e veçantë që s'kam e harru as një hera. Sa kishe emocione, sa kishe shpresa, sa ishte efort gara, më trego pak për ato që se kemi pa neja, pra pas kena që nga fillimi deri tek eventi final. Realisht ndjenjat janë kanë shumë të përzime, edhe spektaklit një të nku majt edhe Fashion Week, edhe unë bajt edhe Miss Kosova, kështu që u ku një ndjenjë shumë e mirë se vetë se u mësu me skenën, me njerëzit, po kur erë fundi, normalisht se na kapën në din ato emocionet, se cilës vaj se normalisht për çmimin kryesor, edhe po, ku në shumë, një ndjenjë nuk e di, nuk di as me përshkru në ato momente. Qka patë në mendi kur u tha e mryt, kur u shpalli, qfar tërsin mendja, të kujtuan pak sfidat, të kujtua fillimet, Realisht, kur është përmend emri jam nuk e kom besu. Jam be, do më thonë edhe doket edhe aty, do më thonë video, që veç jam be të këqyrë, se adin, a jam për një maone, ama interesant, shumë ndjenjë interesante u konë. Edhe se kom pritë realisht, se jam shku me atë mendimin që po shkoj për provaj, adin eksperiencë e mirë, ama nuk e kom mendu heq. Të pash pak rrjetet sociale, intervista që kështë dhënë që bënë me fitu mis edhe pa pare, pa je pare një producenti, një kryesorit e eventit, sepse zakonisht ka keq kuptime, keq interpretime, sepse mbas edhe ka ndodhur më herët, nuk e dija, dhe njerëzit paka shumë mendojnë që misi edhe mund blihet me para, e ke dëshmu paka shumë edhe në intervista që jo, s'ke por asnjë cent për qenë këtu. Jo, realisht kam dëgju shumë lafe sa i përket këtyne muhabeteve dhe kom pas atë frikën normal që me marr pjesa jo adin, se... Cila ka qenë frika kryesore? Po ndoshta që kjo qarkullimi i muhabetev se po blihen kurorat e kësi gjanash, e që kjo ndoshta më ka bu për me nejt pak ma e stepën në këtë pjesë, po realisht du me falenderu shumë Burim Kiqinin, dhe me thonë producenten, se u konë shumë dimis për mu dhe dhaj u konë dhe me thonë që më ka binë për me marë pjesë. Po. Do të ndalimi tek shumë pra paskena, do të ndalimi tek jeta jote, se si ka njësur gjithë shka, mbase dëshira jote për modelizëm, e gjitha këto, por më thuaj pak nga kë këndë vështrim sot, për çfarë je më shumë të krenare? Realisht krenare jam për sukseset e mija që shumë fillim që kom njësë, jam krenare që kom marrë guzimen, se nuk është edhe një diçka heq, adin që e boj njerëzit me dalë në skenë, se i kom një shumicën, hajtë se veç bëm foto, adin, unë e mendoj, e kom cek edhe shumë herë, që misi nuk është veç me qenë e bukur edhe me dit me pozu, unë mendoj se du të me pas edhe kritere tjera një mes, për shambull, mi pas daljet në skenë bukur, me dit me menagju emocionat, ka rëndësi shumë edhe energjia që e për cilë tek njerëzit, që to. Qëre, ne si shikues, ku shpallet një vajzë mis, zëtojmë, o, ajo tjetra ke ma e bukur, kjo tjetra ke ma e bukur, por po mduket që vlerësohet shumë karakteri, personaliteti, edhe mënyra që po thua kjo, aura, energjia që e sjell, ajo gjithmonë pamja jashtme. Po, unë mendoj se ka bu publikon që me i pëlqyn, ndoshta unë ka qenë që e kom pas një vetë besim ndoshta në skenë kur kom dalë, nuk e komendua atë pjesë të thash heq, vetë se kur ka orë fundi, normal ato emocionet e bujnë të vetë. Nëse do të pysja ku ja të dikon këtë çmim, kuj do të thoje? Spari falenderime i takon Zotit për krejtë sukseset e mija, edhe këto krejtë sukseset dhe më thoni i dedikoj familjes tanë. Ke qenë gjithmonë me këtë vetë besim? Nuk e ti, kur ke qenë me vogël, me ere, gjithmonë ka karakterizuar vetëbesimin e nësa, apo jo, apo e ke arritur, nuk e di me ku me eksperiencë? Nuk e di, shpend, jam person që në që se du diqka,
i shkoj dhe ja e marrë hiç. Basa dhe kështu edhe manifeston, a? Që përveç punës që e bën edhe janë gjellë që të populli, punës dhe kësaj. Unë mendoj që me bashkëpunëtorët që i ki për rreth ka rëndësi shumë kënë e zgjedh, edhe një ndër ta u konë edhe studiotace që ja kom besu se jam pak veselike me të tonë kështu drejt, edhe kom dash që me dalë njërë ma të mirë të mënshme në skenë, edhe kom dash që me nëzirë qatë i nesën, dhe më thonë, natyralit të mos dalë jashtë vetës. Se zakonisht na i kemi pa mise që ndoshta edhe ngrim rënduan ashtu ka pak apo kupton, unë do të thonë që se më shihni fotot kur jam zgjedh mes u kon diçka shumë e thjeshtë tonë sa i përket grimet. Kom dash me dalë shumë thjesht. Okej, vetëm kujdes pak me mikrofonin sepse flokët aty po na pengojnë që duam dëgjojmë. Ines, më thuaj pak çfarë do të thojë gjithë atyre që ka pasur pikpyetje, që kanë menduar që bësh diçka ndryshe, që ende kanë pikpyetje nga kjo intervistë, çfarë do të thojë? Po flasë gjykimet e para gjykimet mbi gjitha? Realisht nuk është se mirë me gjykimet e njerëzve. Kritika normalisht çdo person ka, kritikat e mira normal duhet me i marrë çdo person në mënyrë pozitive, po këto negative nuk është se mirë na fort që shpend me tregu si drejt. A nuk të për shtypje, nuk të prekin? Jo, absolut. Se jam mësu dyqysh edhe e di që qysh do me kohën shpend kimo paragjyku. Po, sepse vajzat e reja i penalizon, edhe djenë, po dhe vajzat me veçanë e rishta. Që ndoshta një paragjykim që ma kam bo direkt, u konë, kjo i shkrejt e bo me ftyr, me trop, me krejt, a din, diçka që... Nashta femnat e bukras, po din, unë po menoj, a din i paragjykojnë që të farë aspekte. Dhe më thonë ti nuk jasë gjithë bërë, je komplet original. Jo, nuk kam najsen të bome. Okej, sepse edhe njerëzit e komentojnë këta, sidomos ku shpallet mes tonë, hajtë se adhune me që dikon bote bukur, komente nga më të ndryshme. Paragjykime, ka, normal. Okej, ke qenë gjithmonë e dashur për spektakel, ke qenë më dashur për, nuk e di, konkurse, bukurin, edhe kur ke qenë e vogël, çfarë ke dashur nga profesioni Ines? I kam përcjellë edhe spektaklet, dhe më thonë, botërore që kanë qenë. Me pasarela, i kom përcjellë, më ka pëlqy bota e televizionit, bota e së bukrës, kom dash çdo herë me u marrë me këtë punë, kom njësë qysh moshën 18 vjeqare, dina të hapat e parë, që të pëlqen vetja pak Po, që t'in vetja në qef. Po, që t'in vetja në qef. Po, zdi, e kom pas gjithë sëne me mbri që ta. Po, besoj që është veç fillime. Po, është veç fillimi, jam shumë i bindur, sepse edhe jene një periudhë tjetës, mbase që e ke tash fokusin me zhvillu karriere, ke fokusin se qka tutje. Po, fekt. Sa janë vajzat gjeloze, Ines? Edhe në konkurencë, mbarse edhe në jetë përditshme, edhe në rrjete sociale, sa ndjenë gjelozi? Shpend me thonë drejten, unë e kom di që qika të janë gjeloza, kështu, përgjithsi, ama kësaj here ja kom qitë vulle. Pse? Ka ndër një rast konkret? Ka pas gjelozim pra pas kenë, që nashta publiku që ato që si ka pa, pëdim, po unë nisan që e karakterizoj të vetja jam, kështu është një qetësi që kam brendësi shpend, edhe nashta që qetësin që kam ma kanë fokusu publiku, ndoshta mas shumë të se më kanë vrejt që krejt gjanat i marrë me qetësi edhe nuk është se mirë na fort me muhabete kështu, mu më pëlqen e bukra, femnat e bukra më përgjithsi, jam person se i komplimentoj, kam qef edhe shoqet mi pas normal. Dhe bukra, për shambull shumica e femnave nuk është se kanë dëshirë me i pas shoqet e bukra. Nuk e di pse ndodh kjo, po është gjelozia ndërmjet femnave. A ka ndonjë arsye ose ke pasur mundësinë që ta gjesh përgjigjen te kjo? Pse ndodh? Ambase që duan fokusin e duan vëmendjen për vetë? Unë mendoj, ndoshta edhe ti e dakord me mendimin tam, besoj që vish duhet me pas vetë besim vetën tonë. Ndoshta mungesa vetë besimit i nxit. Po, feks, po. Te je gjelozuar në konkurset bukurisë ose në jetë përditshme në momentin që po flasim, sa ke vajza shoqe? Me të thonë drejtën, në shoqe ma të mirën e kam mamjen. Nuk është se kam shoqe shumë. Me thonë, ta ma në shoqe, jo. E kam mamjen, është personi vetëm që i ndoj krejt sanët me ta, edhe jam shumë falenderusa që më ka nejtë ofër të në kohës, edhe i kam dy prind shumë të mirë, që i kam si shok, jo prind po shok. A është e vështirë me u kryu, ka qenë vështirë me u kryu kjo raport? Sepse po flasim për profesion tënde se mbase prindrit, në gjeneratën e prindve tu. Me tregu si drejt, shpend prind janë kun ata që më kanë shty gjithë, edhe sidomos babin e kam si personi që gjithë më thët, Inisa mos më merr me komente negative se qa shkrujnë aden, te din kush je ti vazhdo, e që kjo është nashta, ajo është timja me e madhe që unë e marrë
Po, jam shumë i bindur, por sepse mbase prindrit mund të kenë pak edhe frikë që vajza atyre të futet modelizëm, se i din prapa skenat, e din mbase se si janë, si mund të përfitoj njerëzit nga vajza se ati hynë bukuris, në performat të ndryshme nuk e ditë, dhe mbase mendova që prindrit të du kanë qenë më të stepur nëse të kanë dhënë dritën e gjelbër që tjetë këtë profesioni, po besoj ti ke zgjedhur një profesion tjetër. Për çfarë ke studiuar? Juridik, po nuk e di shpend, kom provu, kom pas hallën bukurie, do më thonë, krejt me bukuri është lidhë tonë, po nuk e di, nashta mas shumë të kom gjitë vitën të fotoja, të fotografia, të reklamat, është diçka që më flan edhe bëj mas mire. A është e vështirë, sepse ne që e shohim në për Instagram, në për rrjetet sociale mund duket punë shumë e lehtë. Cilat janë disa prej sfidave të profesionit tënd kur jemi tek kjo Ines? Që mbase vajzat atë që po na shohin nuk i dinë, a? Po, domethënë shikues të shohin veç një fotografi të bukur, prapa skenat nuk i dinë, është e vështirë, normal është e vështirë, se për shembull për një shooting bën ndoshta shumë gjatë me qëndru. Ndonjëherë adin edhe lodhe është ose po më i dush me vazhdu normal se adin që kjo tek e fundit është puna se që e kom zgjedhur. Do vazhdosh me konkurse, do vazhdosh me gara, a mendon që është arritur çmimi kryesor dhe tani do të bësh diçka tjetër, si e mendon vazhdimin e karrierës tënde si Miss, si modele, nuk e di? Mendoj me vazhdu ma lart, normal, çdo herë me vendin ta me Kosovën të e përfaqësuar vende tjera. Kam plane, kam oferta të ndryshme, po nuk po du shpend me zbulu shumë, se kalojmë kohës ma mirë. Okej, më the para se të hynim në studio që ne ndërëm e jotja që të më ka qenë televizioni. E shef veten, nuk e di, si prezentuese, apo e shef më shumë veten si mysafire, qenërit nuk e di, si e shef veten? Me të regu si drejtë më ka pëlqy bota e televizionit çdo herë, kom pas gjithë qaf me pa veten televizion. Për moderatore, kom pas oferta ma herët, po nuk është se kam gjitë vete me një emision. Okej, s'ka qenë ndoshta formati i duhur që të është ofru? Amon ndoshta në të ardhmen, pse jo, një emision i mirë, pse jo. Sot, kur she vajzat reja në rrjetet sociale, ato që përna shohin, që kanë dëshirë të bëhen mes, janë shumë të reja, më çfarë do t'i këshilloje? Çfarë është këshilla kryesore nga ti mbasi që ke fituar kurorën? Unë them se çdo herë vajzat me ndjek ëndrat e veta, asnjëherë mos me i mendu ato komentet negative o po thotë kështu ashtu, me vazhdu edhe mos me undal. Edhe për prindrit, një mesazh, mbasi ky është mesazhi i njëjtë, që edhe prindrit duhet besojnë tek fëmijët, a? Normal, po. Unë mendoj se secili prind e njeh fëmijën e vet, tek e fundet. Edhe që ajo është tani kryesor. Unë menoj se kur një fëmijë ka mbështetjen e prindve, nuk ka çka duhet diçka më shumë. Shumë e vërtet. Për vajzat bukura, sidomos ato që fitojnë çmimin, nuk e di, mendojnë që bëjnë shumë jetë luksi. Në rrjetet sociale shfaqet një jetë luksi mbas udhëtimet, tek ty si vijnë këto gjykime dhe tek paragjykime. Si sheh se kur gjykon vajzat e tjera, kur vajzat e tjera dalin për intervista përmendin shifra, si është koncepti yt tek kjo pikë? Po edhe bojnë luks, tash. A din keq me thonë ju, a din mu bu ashtu fake, ose po bojnë luks. Varet unë për shembull, edhe në që se kam jetë lukse, e bëj vetë, punoj vetë, i kam edhe prind, dhe më thonë, edhe paragjykojnë, po, ka ndohë se kam paragjyku, më kam paragjyku edhe mu, a bedin si krejt, me si muhabete, shaku, shabone. Për nuk se në rrjetet sociale, për nuk e di udhëtimet, robat? Po, paragjykojnë shumë. A kush ja boni, a kush është mbrapa asaj, a den, po pak rëndësi kanë këto fjalë. Po thua që ka disa teori që janë të vërteta, pastaj kur shohin një vajzë rrjete sociale, futen gjithat në një thesa. Paragjykime dhe paragjykime pastaj shkon për gjitha. Po, për gjitha është njësoj, mandej krejt me një thes. Po, sa për shembull ta shkeq me thonë, a din ndoshta një vajzë ka bu diçka, për din ma një thonë hajtë se dhe kje qashto. A ndjen të nevojnë me au dëshmu njerëzve të kundërtën? Mi u tregu që nuk është kështu, a i lexon komentet, a i kthen mesazhet, a merresh me gjykimet dhe paragjykimet? Ma herët shpend, jom kona si personi pak ma indishëm në atë aspektin se në është ta një koment ose diçka më ka bu mu një keq, po e kom pas babin gjithë ofër, që gjithë më ka thonë mësë u meri njës me ademik si muhabetesh, edhe është shumë interesant se babi më thot, a ke shku në qitë pushim qita që shtu kanë me të thonë. A i din e paraprin se e den. Po thua që luksin base dhe kushtet e mira financiare i ke nga familja. Mendon që është kjo një avantazh për ty, sepse shumë dje me vajzat që i kanë nga familja, mbase nuk e shohin të arsyeshme që të punojnë shumë, sepse i kanë gjitha nga fëmiria, si ka ardhur tek ty?
Unë mendojmë varet se në qëfar fryme rritet një fëmijë, është sa do me i pas kushtet të prend për shambull, unë mendoj se gjithë herë dush me pas një bazë tënde, me formu dishka me emrin tënd. Prindi jam gjithë herë dhe më thonë u konë ashtë personi që okej, me të ndimu të ka ndimu, po ma ndej vazhdoj e ti vetë. Sot jep këshilla, ndimon, nuk e di qëfar të thëtë mas shumë ti babi, cila është këshilla kryesore që të jep non-stop, pa vazhdimisht? Babi gjithë më ka thonë se dush me kone pamvarne, në atë aspektin e pamvarne për vetën tënda, që kjo ka rëndësi mas shumë të për një femën me nëj onë, si në aspekt shkollimi, si në aspekt financiar, ma mirë është shpend me i pas krejtë sanët vetë, me nëj. Ju me i marë prej dikujt, ose që shpëndodhin rastet shumë, ta për shambull që piman dikosh, ose si muhabetash. Si është konceptimi të kjo që po i manë dikush sepse shumë vajza në base diskriminohen, paraqikohen pikërisht të kjo. Mendon që ka rastet tilla? Që kanë dikën mbrapa, pastaj është një standard i fysh që dalin flasin diçka tjetër? Po tash na në Kosovë po jetojmë, na domethënë po masi e vajzë je edhe pjesë e show biznesit, ti ke pasur mundësi të shohësh raste më afër, më pranë këtyre momenteve, me punën dhe vajza, me gara. Po, tash, na e dim se ka, e din edhe qasi lloj raste ka, e qëta po m'vjen shumë kaq, që për shembull prej një rasti, a dini paragjikojnë krejt femnat, ku nashta një femën punon, është e zuja vetës edhe i bën vetë. Tek e fundit edhe familja vetë, ja bëna bëden, edhe ma ne hina të komentit, a këto pe ma ndikosh, a këto bëden, e qëtu nashta jem pak keq njëtën që jena të e jetu. Cili është roli i një burri, një mashkulli, një djalin karateje? Ndjetë nevojshme ty? Mendon që mund t'ja dalësh dhe si një vajzë, zonja, do shta pa shumë përmbushur në aspektin personal? Se besoj bëhet një pak për shumë e bukur, kërë dhe aspektin personal është i përmbushur. Po tek ty, si vjen si nevoj, nëse nuk është keq ta them? Shpend mu nuk më interesojnë kushtet financiare të një mashkull as pak. Unë e di se edhe mashkull si të një që të thajnë, vëdin hajgare, po ju realisht nuk më interesojnë heq. Mu që kam interesan me qenë person i respektueshëm spari ndaj familjes vetë, që kjo ka rëndësi të ënë shumë, se ma ndej edhe mu më respekton, normal, me ko një zoti vetë të spari, me ko një djallë punëtor, që to janë disa nga kritere që... Kur ishte me shkujtë sot, në rjetët sociale, po përse edhe ata që të shkruajnë për rjetët sociale, qëfar me ndonë për ta sot? A ka gentleman sot, a kanë qasi në duhur, si ishe në rjetët sociale? Realisht nuk jam të umarë me këtë pjesë heqpan. Jam fokusu veç në punë, nuk është se kam fort interes me tonë të drejten. Po të requestat hinë po besojnë do njerë, e bën një scroll. Jo, valla, nuk ka gentlemana. Besë me kanë qasje një të mirë, nuk e di. Nuk din me u qasë diqysh me një famën, se di. Po thua që janë banal në rjetët sociale, shkruajnë? Po edhe janë banal, Ka qasë dhe loj raste. Unë mendoj se një djallë që ka pëlqen për ty e gjenë në mënyrën se qysh me të folë, qysh me të qasë. Po qysh do të me shkru ty për me ta këthy, jam shumë kurios të di. Si ke standartet, ose nuk e di si e shem, base që duhet jetë një komunikim i parë, sepse sot shka kur rjetëve sociale djemë të dhe nuk e djenë të arsyshme që nëse të qojnë rrugës, në kafë, ose në klab marrë me të folë. Ta gjejnë emrin Instagram të Me të gusi drejtu në klab nuk dalë korë. Edhe nuk jom dojnë asë njëherë në klab, nuk është se më pëlqen jeta e natës. Asë njëherë s'ke dojnë në klab? Jo, asë njëherë s'kom dojnë në klab. Nuk është se e para gjykoj se cilje e bën jetën e vetë, po nuk e gjej vetën realisht, nuk është pjesë e jamja. Në klab nuk mundet me më full kërkësh, se s'shkoj. Ama kështu nuk e di shpend, mu më pëlqen njerëzit e thjesht, realisht, unë jam e thjesht vetë, edhe personat kur më takojnë live, adin, nështë që kjo është që ju ljamë për shtypje. Sa po e kuptoj është që nuk pas ke shumë dëshirë dhe pasion për jetën e natës, më shumë që ke... Jo, heq, jam, nuk e di, më po tham nuk e gjykoj kërkojmë, po nuk është se e gjej vetëm për shambull në diskoteka dhe kështu, nuk është se më pëlqen. Okej, po si është një ditë e jotja, jam bërë shumë kurios të ati. Për shambull, nuk e di, gjatë saj periude ke qenë shumë angazhuar me intervista, shkaku i misit e gjithë s'ka tjetër, po në përgjithësi, si është një ditë ideale e Inesit, jam shumë. Sa je strikte në ushqem, nuk e di, me gjomë, më trego pak. Strikte në ushqem e kam vrejt krejt, se nuk është se javnoj fërtmenën,
po jam dësene nështë që ato që në mu në kom pëlqenjë, adin, është mirë për mu. Nuk është se i kushtoj fort të rëndësi me thonë. Një ditë e jamja, besëm që shdo ditë e kam të nëzume me punë. Sa qo është, më shumë kurjes të di, sepse basi qenë ke personi natës, po më duk është që qo është diku pak më herët se... Varet. Varet që ke bërë ditën e kalume, po. Po. Dhe më thonë, kërë qona i kry krejt punë se që kam e i bo, direkt e kam një kafe me mamin gjithëshysh, edhe nisi ditën me ta, dhe është shumë sa një mirë që mamin e kam ofër. Asë një reklam... Tjetën në Prishtinë, po? Po, asë një reklam nuk shkoj pa mamin. Edhe i falenderona shumë... Një menagere kështu, a? Po, i falenderona shumë që asë njëherë nuk kom kalon vetë, se për një ma adin... Thash, është ma mirë me pas dika në. Ke vlezër motra? Po, e kam një vla. Vetëm një vla e ki? Vetëm një vla. është më i madhë? Po, është më i madhë. Sa ka qenë protektivaj për ty si motra, për motrën më të vogël? Nuk e di sa të ringati, sa mundohet që t'jetë prezent, që t'kujdeset për ty, që ta kesh një shpinë shumë të fort në për eventet ndryshme, në për nuk e di? Më doken si krejt vllaznit për motra, sidomos të një ma e vogla në shpe, po e kom pas për krajen shumë prej ti, edhe jam, e kena një raport shumë të mirë shpen. Jo si vlla e motër, për nështë edhe si di, si shok, si fullim për qa do, edhe u konë suport jam ma i madhë, normal. Unë po thamë, jam shumë krenare qëfar familje kam, që më kanë dejt ofër për çdo sen. A të kanë lasë dru pak, familjartë? Pak po ne kam një macë në shpe, tash ka njësa ta pelazrojnë ashtë. Pelazrojnë macën, atë ka unë vëmendja ty. Po. Unë e di që t'je dhe ekipa kjetë në Lëvizi, nuk e ke vetëm fokusin në Prishtinë. Po. Lëvizi pak, se prenti kam edhe në Kroaci edhe këto. Her pas hera, po. Drejtoje ashtë vendit, Ines? Ma kam boj që të pytje shumë. Hajde, po ta bëjlon se me pa ditë. Nështë veten që e kësha po diko tjetër për pas Kosovës me jetu nështë i shkon Amerika, një vend nështë se e gjej veten ma shumë. Mendon për profesion apo dhe për jetes? Apo e mendon dhe për aspekt karriere? Edhe për jetes, edhe për karriere, për qa do nështë i shkon qaj venit se e kësha zjetë për me jetu. Nëse jo modele, nëse jo të ke bukara, thaj që ke studuar për juridika, e shaj vetin si juriste? Me thonë drejtën kërë kom startu po, e kom pa vetën si notera. Tash jo, sa nuk e di, e kom gjithë vetën ashta shumë në modelizme dhe po mendoj me vazhdo. Po ta bëj tani një pyetje që a bëj gjitha vajzave dhe djemve që vinë në studio, se po besoj ftesa për Big Brother ke marrë, se për reality të ndryshëm nuk e di, se besoj pas marrjes së çmimit ftesa tash tutje vinë për shtator, tetor, nëntor dhe kur nisin edhe audicionet castingu për Big Brother në Kosovë dhe në Shqipëri. Si është dëshira jote dhe vendimi yt kur e sheh si reality, do e gjeje vetën? Shpend, po kom pas ftesë për Big Brother, nuk e shoh veten, nuk e shoh veten me qenë pjesë e Big Brother, nuk e mendoj veten të izoluar me realisht. Menoj që është presione, janë dësane që nashta unë s'kisha mujt me... Prindrit do ishin dakord? Sigur babi të më po, jo. Jo, nuk ja prishtë qenë babit për Big Brother, sepse pasi paska qenë në vështetja jute me madhe, në base e ka pak me siklet me të pa, në debate, në përfyrje, sepse Big Brother, e din kur hynë, po si shkon rrugtimi, është shumë e vështirë me di, po e shikon po besa, ja? Me thonë drejtë nuk është se kom shiku shumë, se nuk është se kom pas ku me po, kom pa qak në për TikTok, kështu short që ka ndalë. Kur ka pëlqyer më shumë të nga edicionet Kosovë dhe në Shqipëri, një konkurent ose konkurrente? Në përgjithësi. Po, që ta ka marrë zemrën pak. Alba. Alba? Alba Vukaj, po. E bukur shumë, e më pëlqen se shumë e thjesht. Unë thash, e du shumë thjeshtësinë edhe atë qaja u konë, domethënë që e kom pa të Alba që e kom. Mbase nëse hyen Big Brother një rrugtim pak a shumë si të Albës, a e qetë, do ta shihni Po, jam shumë e qetë në përditshmëri. Unë e kam një sen që nuk bona nervoz, munona me i marë senet me qëtësi shpend, po kur të bona nervoz... Okej, çka të bën nervoz? Mas shumë ti? Në përditshmërinë tënde, në jetën në Kosovë, në përballjen me, nuk e di, rrjetet sociale, njerëzit, çka të nervozon më shumë ti, Inez? Nuk e di, nuk është se... S'ka diçka specifike? Nuk ka diçka specifike që me thonë se i ma shumë qitë senet, okej, mirë. Trafiku atë bën nervoz? Trafiku... Pa drejtësia, njerëzit? Trafiku më bën nervoz ka njëherë veç kur t'jam vonë, për shembull për një shooting, se jam shumë e sakt shpesh, kështu. Në përgjithësi jam e sakt në orë, kam qefin që se më thunë 6 në 6 me kona, përdem pa marrë parasysh, e kur ka njëherë ndodhin ato vojnisat, për shembull ju për shkakun tem, po për shkakun e
Po kur kush beson? Kur vonohesh ti, trafiku e këto nuk janë të jo. Po është edhe sot e bërët pa mundur që me arrit në kohë, dhe pavarësisht që është një periudhë në cilën ka shumë realisht kajlone gjithçka tjetër. Duke përmendur çështjet financiare të familjes tënde, nuk e di, cila është gjëja më e shtrejtë mbasi që ki, ka ndonjë vetur, ka ndonjë garderob, si është pozicionimi yt, karshi, çka shpenzon më shumë ti mbasi si pyetje më korrekte, a? Shpend, unë jam dyqysh e përgjithshme. Nuk është se e kam veç një diçka që shpenzoj për shembull shumë e shumë. Një dhuratë që e kam shumë shtrejt, shifra nuk është e nevojshme ndoshta me thonë se pak keq. Është një orë, e kam dhuratë prej babit, e që ajo është një dhuratë që është. Tregona çfarë ore është edhe pastaj njerëzit në rrjetet sociale e bojnë një search me njerë. Rolex. Rolex është, a? Okej, po pse ka qenë ndonjë, duke di, moment ditëlindje? Veç për qaf. Veç për qef. Okej. Çfarë do ju thoj prindve tu nga kjo intervistat? Po besoj po çojnë edhe vllau, çfarë do ju thoje? Du me ju thonë se normali du shumë edhe krejt sukseset e mia ja u dedikoj atyne edhe besoj që nuk kom i zhgënjë. Unë jam i bindur që nuk do t'i zhgënjesh, sepse pas ka nisur karriera jote me një mbështetje shumë të madhe prej tyre dhe po besoj që në çdo hap të karrierës tënde do t'jenë pranë teje. Unë falenderoj shumë që gjete kohë dhe ishe në studio. Nëse do të mund ta vendosim pak kurorën kështu? Po, patjetër. Në fund të intervistës, sepse dua ta shoh pak edhe kurorën tek ty. Si të bën më ndjek kur e vendos kështu, kur e ke mbi kokën es? Shpend. Unë them që kurora është përgjithësi shumë e madhe mes Kosova, me prezantu vendin tënd. Se nuk e prezanton vetëm Inesin, e prezanton vendin, distancosh pak nga vetja. Kjo është dyqysh si mix e përzime edhe vetën edhe vendin, apo kupton? Menoj që është kogja përgjithësi me prezantu mënyrë më të mirë të mundshme. Ines, faleminderit shumë që ishin në studio dhe suksese në çdo plan dhe rrugë tënde. Është kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit. Intervistën e